Άντε, ναι. Βαζδέμε η κανκ τίετερ. Με πουκουρίν μόντιεν μαμόρε. Tani kënga radhës është Kur u ktheva nga kurbeti pash një vajzë me syt si deti. Hajde. Sobimar
Ajo ishte 20 vjeç, nuk do t'tenë në kurbit vajs, pa të marve nuk do t'le moj, pa të marve nuk do t'le. Ajo ishte me gërshita, ajo ishte 20 vjeç, nuk do t'tenë në kurbit vajs, pa të marve nuk do t'le moj, pa të marve nuk do t'le. Ju faleminderit.